Dita 4, Guximi i besimit dhe emri i vetëm. Leximi i ditës, Veprat e apostujve, kapitulli 4, vargu kyç. Dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve, me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Veprat e apostujve, kapitulli 4, vargu 12. Shpjegimi. Pietri dhe Gjoni përballen me persekutimin e tyre të parë, edhe pse u kërcënuan nga autoritetet më të larta fetare, Sinedri, ata refuzuan të heshtnin. Ky kapitull zbulon se guximi i vërtet vjen nga mbushja me frymën e shenjtë. Pietri shpall se shpëtimi gjendet vetëm te Jezusi. Mesazhi është ky: kur bota na kërkon të heshtim, ne duhet i bindemi Zotit më parë se njerëzve, sepse nuk mund të mos flasim për ato që kemi parë dhe dëgjuar. Lutu me mua. Lutja e reflektimit për ditën 4. O Ati ynë, unë të falenderoj ty për guximin e Pietrit dhe të Gjonit. Unë rrëfej që shpesh friksohem nga mendimet e njerëzve dhe zgjedh heshtje në vend të dëshmisë. Të lutem më mbush me frymën tënde të shenjtë, ashtu si i mbushe ata para Sinedrit. Më jep forcën të shpall me autoritet se Jezusi është shpëtimtari i vetëm. Kur bota më bën presion të ulësarin, më ndihmo të qëndroj pa lëkundur, duke besuar se ti je me mua. Bëhe jetën time një dëshmi të gjallë që të tjerët ta shohin se kam qenë me Jezusin. Amen.